Përshëndetje, jemi në një orë mësimi virtuale në lëndën e fizikës për klasën e nëndë dhe tema që do të kemi për sot është nevojat e botës për energji. Rezultatet e të nëzënjit të kompetencave të fushës si pas temës mësimore do të jenë. Nëzënësi përshkruan ndryshimin ndërmjet burimeve primare dhe sekundare të energjisë. Përshkruan si ka ndryshuar nevojat për energji dhe si do të ndryshojnë në të ardhmen. Burimet që do të nashërbejnë për të orë mësimore do t'jenë fizika nënd, fletore pune dhe mjetët që do t'nashërbejnë janë foto dhe video nga vendburimet të ndryshme. Fjallet pyqe që përdore në këtë temë mësimore do të jenë burime primare, sekondare, qymyrë, naft, gaz natyror, era, uj, biokarburant, biomas, geotermal, shndërues i energji, stacion elektrik, rafineri, hidrogen, e ripërtëriqme, e pari përtëriqme, e kësa gjaull të dhëna sekondare të dhëna primare. Situata e të nxënësit, njerëzit, situata e nxënësit që do na shërbej për këtë temë simore do të jetë njerëzit kanë 150 vjet që përdorin burime primare, energji e si druri, qymyri, nafta, gazi. Nëpërmjet këtyre ata prodhojnë elektricitet, që është një burim sekondar energjie mjaft i dobishëm për njeriu. Atëherë, çfarë janë burimet primare dhe sekondare të energjisë? Ka më shumë se 150 vjetë që njerëzit po shfrydzojnë burime primare të energjisit që janë qymyri, nafta, gazi, uraniumi, që gjendet në tokë si dhe erën, uin dhe biokarburante si druri, plerat që ndodhe në mjedisin rrëthues rrëthnersh. Ne i kemi marrë edhe më përpara burimet e energjisë, i kemi studuar dhe në klasën e 7 në të vërtetë, Shu që nuk besoj se do kemi ndonjë gjë të paqartë apo që e dëgjojmë për herë të parë. Burimet sekondare të energjisë janë ato që përftohen nga burimet primare të energjisë, siç janë elektriciteti që përftohet nga centralet elektrike dhe lëndët djegëse si benzina dhe hidrogjeni. Elektriciteti për, më përftohet edhe nga hidrocentralet, ëh, nga energjia e ujit që kemi marrë dhe kemi studuar në klasën e 7 cilat janë burimet, cilat burime janë të ri për të rritshme dhe cilat burime janë të pa ri për të rritshme. Përgjigjet përgjigje të nxënësve që mund të merrnim në këtë temë mësimore mund të ishin të tilla si burimet të tilla si qymyri, nafta, gazi dhe uraniumi janë burime të pa ri për të rritshme të energjisë sepse ato një ditë do të mbarohen. Pikërisht për faktin se pse Uh, koha e riporteritjes tyre është shumë shumë e madhe për miliona miliona vite dhe normalisht që do të vij një dit që ato do të mbarojnë uh, Burimet të tila si që janë druri apo era janë burimet e riporteritjme sepse ato mund të zvëndsohen në një kote të shkurëtër cilat janë në disa nga avantazhet dhe disavantazhet e burimeve të ripërtëritshme dhe të paripërtëritshme të, të energjisë. Burimet e paripërtëritshme të, të energjisë gjatë përdorimit shlirojnë dioksid karboni, që është një gaz ser i cili ndot mjedisin dhe ndikon në modin dhe klimon. Këtë e studiuam edhe të efekti ser në temat e më parëshme. Në përmjet të tyre, përftojt një sasi shumë e madhe elektriciteti që është shumë i dobishëm për njëri unë. Në burimet e riportërishme të energji si drita e djelit u dhe era nuk shlirojnë dioksid karboni dhe nuk rjojnë gazeser, por rendimenti prodhimit e elektricitetit në ato është ende i ullot. Pra, ne jemi akoma duke uh, punuar për të rritur rendimentin e uh, përftimit e energjisë uh, ripër të rritëshme nga këta burime. Për shumë për energjin e dritës e djelit janë panele djelore. Atëherë, burimet primare energjis, të energjisë të përdorura në të gjithë botën, këtu kemi një grafik që ju e keni edhe në uh, temën e mësimit në librin të uajë ku na shpre burimet primare energjis të energjisë të përdorura në të gjithë botën dhe shikojmë hartën ku era, uji, energjia diellore janë rritur shumë pak, energjia bërthamore dhe më shumë dominon në nafta apo gazi. Biomasa fare pak. Atëherë, si ka ndryshuar nevoja të botës për energji, çfarë shikojmë nga grafiku, sepse tregon një rritje shumë të madhe të përdorimit të burimeve të parë për të rritshme të energjisë, që janë që qymyri, nafta, gazi dhe uraniumi. Kurse përdorimi aty të rritë për të rritshme si drita e era kanë pasur një rritje shumë të vogël, siç edhe e tham. Nevoja që do të jenë për elektricitet në botë ë dhe që do të rriten dhe për pasoj përdorimi i qymyrit, naftës dhe gazit do të rriten dhe prodhimi dioksidit në të, nga do të rriten. Pra, shikojmë që do të rritet nivelli i dioksidit të karbonit. Rritja e përdorimit të burimeve të ripër të rritshme energjisë është do dë mështë dëshmëri për të ardhmen e globit dhe të njerëzimit. Këtu kemi një grafik, ku në e më paracitur, atëherë parashikimin e vojave për elektricitet për disa vëndet të botës dhe do të shikojmë, më United Kingdom, shikojmë që vjen duke u rritur në 2030, në kemi krasimin e viteve, 2009-2030, dhe shikojmë që uh, kemi një rritje uh, zërëse në të gjithë vëndin, jo gati dy fish, po pak më pak. Qëfar për fundime nga kjo temë simore? Atëherë, një, burimet primare të energjisë janë qëmyri, nafta, gazi dhe uraniumi. Burimet sekundare janë elektriciteti dhe lëndët djekse si benzina. 3. Burimet e pari për të rritshme të energjisë do të mbarojnë kurse të, rri të rritshme jo, si shtam. Kërkesa për burime primarit e energjisë dhe për të gjeneruar elektricitet është rritur me shpejtësi. Detyrat që do të keni për uh, herës tjetër do jen një, të jenë një Çfar janë burimet e riportërishme dhe të parë riportërishme shpjegonin ndryshimin mes tyre. Uh, ka burime primare dhe sekondare të energjisë, përmendni disa prej tyre dhe uh, si përfundim do të plotësoni fletoren e punës. Pyetje do të punojë në fletoren e detyrave të shtëpisë. Ju falenderoj për vëmendjen. Uh, Mirupafshim.